Hoxha I vëkryqin Luiz Ejllit pas Big Brother VIP Albania. Në një nga zyrat e Top Channel primtohen dhe ngjiten në mur fotot e të gjithë banorëve në çdo edicion të programit. Sa herë që një banor largohet nga shtëpia, si përvendoset shenja X për të kuptuar që ai personazh është skualifikuar nga loja, gjë që e ndihmon dhe produksionin gjatë punës së tyre. Ndalur këtu, Sara Hoxha kishte lënë pa bërë një gjë të fundit në lidhje me Luiz Ejllin të vendoste X-in sipër fotografisë së tij në përfundim të rrugëtimit. Ndaj producentja ka vendosur ditën e sotme këtë gjë dhe ka bërë video për këngëtarin Luiz Ejllin dhe ka publikuar në profilin e saj në Instagram.